luaj dhe mësoj. Hajde një me ne. Qfar do të thotë që nuk ka zot tjetër përveç Allahut? Do të thotë që nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut. Dhe qfar do të thotë që Muhamedi është rob dhe i dërguar dhë i, i ti? Do të thotë që aji, sallallahu alihi wasallam, është rob, nuk adhurohet dhe është profet, nuk përgënjështrohet.